Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa afdalu salati wa temu teslim, ala nabina Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi e gjmejn. Falenderojmë Allahun e madhërishëm, me falenderimet më të mira që i takojnë ati. Për shëndetje, më të sinqerta dhe më të mira për profetin e Zotit Muhammedin aleyhi salam, dhe mi gjithë njerëzit e ndershëm edhe të mirë, që vazhdojnë rrugën islame, deri në ditën e gjykimit. Tani është sprova, qofse ju kujtohet xhuman që kaloi folëm, a është domosdoshmëri, po kjo ishte jashtë temë fare, po që ne e kishim kështu si relax fillimi. A është domosdoshmëri veshja tradicionale dhe e veçantë e hoxhës. Edhe dham një ide që tham nuk është domosdoshmëri me kalimin e kohës mas profetit alayhis salam, mas hulefai rashidinve, filloi që të krijohet një lloj tradite e veshjes veçantë të hoxhës. Që do të thonë, edhe ai që e vesh sot, edhe ai që nuk e vesh është brenda suazeve edhe brenda detit të madh të mendimit islam. Sprova sot nuk është ta vesh as vesh, por është ta vesh xhaket hoxha me ngjajt mirë kur është vap. Edhe unë jam këtë sprovë tani që ka fillu motin zet, e unë du të njaj sa më mirë për të qenë prezentimi i islamit edhe për të kombinu njëri u veshjen. Elhamdulillah, mbi të gjitha, falenderimet i takojnë Allahut madhërishëm, edhe gjithësisë që la ai në fen e madhe islam. Po dëgjove vla dhe motër në begatofti madhi zotë, po të gjove i dikën që ngullë kam në qështjet Allahit dhe të Aramit, në qështjet juridike islame, që ngullë kam me të madhe që është këshu dhe bërtet edhe ta imponon mendimin, ajo është i padishëm në islam. Për shkak se hapësira dhe gjerësia islame është shumë e madhe. Për këtë arsye, janë dhe 4 shkollat juridike islame. 4 degët apo 4 korsit e mëdha të autostradës bukur islame të Allahit dhe të Aramit. Janë shkolla hanefite, pra me nënkrye imam Ebu Hanifen, malikit, shafit, hambelit, edhe këto e mbyllin, si me thonë, anën tradicionale, ka dhe shumë ulemat tjerë që kanë dhonë mendime edhe jashtë këtyre, po këto janë ku është bazu më shumë bota islame. Kjo është si hapje. Kemi pas i ajet të fundit që kemi për komend surës Kaf, thot në gjennet ju do të keni çfarë dëshironi, po unë thot i madhi Zot do t'ju jap juve dhe më shumë. Tani, duke qenë se si jemi në hutbe, jemi në vazë, vazë nuk o gjinaf me folë gjemati. Tani, ne kemi thënë që në gjennet njeri u i ka të gjitha. Kështu e ka përshkrujt veti madhi Zot në Kur'anin famlartë. Vetëm kjo ajet na del jashtë asaj që thëjnë tjerat dhe thot, ju do të keni në xhenet çfarë dëshironi, e unë do t'ju jap dhe i gjë më të madhe se sa xheneti. Kush është vëlla? Vetëm i fjalë. Ta shikosh Allahun e mallnush. Po. Allahu ta shpëlef. Gjoja më e madhe se sa xheneti në xhenet është shikosh të madhin Zot. Xheneti është i përsos njeriu që hyn aty s'do ndali kurrë prej xhenetit. Njeriu s'do më hyj nga kjo botë. Shko sot në spitalin që është njëri u më i smur, me i thonë që a do me vdek, thot jo. Kështu që edhe në xhenet asnjë thot do të dalë për xheneti. Në këtë botë edhe në qovë se është mërzit për diçka, prap thot të jetoj se kismet. Në xhenet s'ke nevoj as nuk të bëhet monoton, kështu që njëri u do në vazhdoj edhe të jetoj. Gjoja më e madhe kur dhe xheneti e humë vlerën, për qastin është kur njerëzit në xhenet shikojnë Zotin e xhenetit. Shikojnë Zotin e tokës, shikojnë Zotin e universit, shikojnë Zotin që na krijoi neve, shikojnë Zotin e dritës syve që kemi, shikojnë Zotin që na dha dëgjimin, shikojnë Zotin që na dha mendjen, shikojnë Zotin që na dha shpirtin, shikojnë Zotin që na dha ndërgjegjen, shikojnë Zotin që na dha logjikën, shikojnë Zotin që na dha konsciencën, shikojnë Zotin që na krijoi zemrën.
shikojnë Zotin që na mundsoi qarkullimin e gjakut në trup. Shikojnë Zotin që krijoi në trurin e njeriu 100 miliard neurone. Shikojnë Zotin që krijoi në trupin e njeriu 100 miliard qeliza. Shikojnë Zotin që krijoi gjithçka. Shikojnë Zotin që dha babën nën. Shikojnë Zotin që dha vëlla dhe motër. Shikojnë Zotin që dha bashortë edhe nëpërmjet bashortës dhe bashkimit dha fëmijë. Shikojnë Zotin që në mënyrë të përsosur krijoi gjithçka. Shikojnë Zotin e pavdekshëm që s'ka fillim dhe s'ka mbarim dhe çdo gjë tjetër mbas tij është e krijuar. Shikojnë Zotin që i takon lavdia dhe pushteti vetëm atij. Shikojnë Zotin që nderi dhe lavdia janë të tij. Shikojnë Zotin që është më i mëshirshëm me njeriu se sa nëna me fëmin. Shikojnë Zotin e mirë shumë që kemi, që gëzohet shumë kur njeriu pendohet, edhe ai gëzohet më shumë se sa njeriu që është pendu vet. Shikojnë Zotin që zbriti Kur'anin, shikojnë Zotin që zbriti Teuratin, Ungjillin dhe Zeburin, dhe shikojnë Zotin që dërgoi Nuhun, Ibrahimin, Musan, Isan dhe Muhamedin alayhis salam. Pra Zotin e gjithçka. Kjo do ndodhi në xhenet. Në këtë botë nuk shikohet i madhi, sot i qofshim falë ati. Shpjegimi është shumë i thjeshtë, sepse qenia njerëzore është shumë e dobët për ta përballu pamjen e të madhit Zot. Qofse nuk e beson këtë që po të them unë, shqyrë Zotit sot është kohë e mirë, dielli është i plot, dil tani, më vazë. Thuj unë se besoj këtë që thuti, se unë e shofë madhin Zot, dil edhe shife diellin drejt për zdrejti 5 minuta. Se shef do. Sa ta shiko, direkt e verbohesh edhe da ulë shikimi se nuk e përballon dot. Dritën e diellit, që është krijesa nga më dobët që ka kriju veti madhi i Zot. Dielli është një yll mesatar në univers, ka yje shumë me miliarda herë më të mëdhej se sa dielli, i cili është yll i nivelit mesatar. Ne se shikojmë dot, ne nuk i afrohemi dot se digjemi. Ne kur është shumë vap, dum hije. Ne kur është dielli shumë i nxehtë, ne dum kondicionerin. Ne nuk kemi qenjen tonë fuqi me përballu shikimin e diellit. Nuk mundemi dot ta shikojmë Allahun e mallnushëm, i qofshim falë atij. Prandaj ulemat e Islamit kanë thënë shumë e bukur dhe shumë filozofike, si thënë një ndër to është kolozët e mëdhej që e kanë thënë. Kanë thënë, këtë botë shikohet i madhi Zot, në këtë botë shikohen argumentet e të madhit Zot dhe kuptohet ai, por nuk shikohet. Qisa e bukur vazhdon. Në këtë botë shikohen argumentet e të madhit Zot dhe bindesh nga shumë krijime që ka bërë ai që ka Zot, por Zoti nuk e shikon. Qisa e bukur, e dyta është më e bukur se sa e para. Kurse në botën tjetër në xhennet thënë ulemat e mëdhej, do e shikojnë Zotin e s'do e kuptojnë dot. Pra, në këtë botë pse besojmë ne? Sepse gjithë ky univers, gjithë këto krijime madhështore dhe ne ndër këto pjesë esenciale e këtij universi, jemi krijime të të madhit Zot që njeriu e ka edhe ai që s'ka bërë as i klasë shkollë, as edhe ai që s'ka shkuar ndoshta edhe në kopësht, edhe në çerdhe, e din që nuk mund të ketë gjë të krijuar pa i krijuar. S'mund të ketë xhami të ndërtuar nëse nuk janë angazhuar njerëzit për ta ndërtuar. Rastisht nuk ka si xhami në botë të bërë. Edhe kështu është me të gjitha krijimet, me të gjitha gjërat. Nuk do kishte asnjë automjet, asnjë makinë, nëse s'do ishin fabrikat dhe arkitektët që i ndërtojnë ato. I madhi Zot, i qofshim fal, ka gjë shumë interesante. Këtu nuk e shikojmë, po e besojmë në bazë të miliardave argumente që i ka krijuar ai, kurse në botën tjetër e shikojnë, po kurse se kuptojmë plotësisht. Pse? Është aq i madh, aq i plot fuqishëm, aq madhështor, sa njeriu ka kufirin e kuptimit dhe kupton një pjesë shumë të vogël të madhështisë dhe të qenjes Allahut Gjellëshanu. Do e shikojnë njerëzit në xhenet, do thojnë sa i madhërishëm, sa i fuqishëm, sa shumë i bukur. Inna Allahe Xhamil, yuhibbul jamal. Zoti është më i bukuri, e donë bukurinë. Kur e shikojnë, thot profeti alayhis salam, drita dhe nuri i bukurisë të tij. Në qovë se do të ishte perden
edhe do të shkonte drita, nuri dhe bukuria e tij, çdo gjë e kthen në pluhur në çast. Por nga drita, nuri, madhështia, bukuria që ka Allahu xhelleshanu. E shikojnë njerëzit në xhenet, po jo të tërin e kuptojnë se njeriu është i kufizuar, Allahu mëndhëshëm është gjithmonë sipër mendimit njerëzor. Kurse në këtë botë, vëllezër motra të nderuara, shikojnë miliarde argumente, por Zotin nuk e shikojnë dot. Tani, njerëzia ka dashur gjithmonë që ta shikojë. Është kureshtje shumë e madhe që njeriu don ta shikojë Zotin. Thot Kurani, "Wa lamma jaa Musa li miqatina wa kallamahu rabbuhu." Tha Musa alayhis salam e ftoi Zotin gjithësisë në takim për t'i dhënë Teuratin, librin e shenjtë, Teurat. Siç ishte Kurani, ka qenë Teurati. Teurati nuk ka zbrit si Kurani famlart për 23 vjet në mënyrë graduale si sistem jetese për çdo ngjarje që ndodhte, po ka zbrit i plot sepse beni Israilët ishin të ndërtuar fetarisht. Nuk ishin si njerëzit në kohën kur erdhi Kurani që s'kishin njohuri fetare. Beni Israilët kishin pas profet shumë përpara dhe kishin nevojë për një manual të plot. S'kishin nevojë të vite gradualisht që tu edukojshin me të se e dishin ç'është besimi dhe Teuratin e ftoi i madhi Zot Musa në takim për t'ia dhënë Teuratin si libër të shenjt. Teurati, Kurani, Ungjilli i Isas apo Jezusit që i ka zbrit, edhe Zeburi Daudit alayhiselam. Shkoi Musa, edhe ka pas një privilegj. Gjithë profetët kanë pas privilegje të veçanta, Musa alayhiselam ka pas një gjë shumë të madhe. Musa, dy gjëra dum ne nga i madhi Zot. Ti kishim pas mundësi, se ne jemi nxitush, i dum këtu gjitha. Ta kishim pat madhin Zot, ose ta kishim dëgjuar duke na fol. I madhi Zot ka fol. Po jo si dumne. Ne dum dalim tani ke dritarja të na foli Zoti dhe ne jo, Zoti na foli nëpërmjet Kur'anit. Sepse delti aty e dëgjon tu të fol i madhi Zot. Për shembull. Po kaq. Kurse ky libër i shenjtë është tu të fol gjithmonë. E njeriu don ti flasi Zotin nga dashuria gjithmonë dhe ai të ka fol gjithmonë këtu. Kush lexo Kur'anin është duke folë me të madhe i Zotë, duke pa fjallën e Zotit që ja ka drejtu njëriut. Dhe njëriu këto dyja nuk e arrit dot, ta dëgjoj Zotin duke i folë edhe ta shikoj Zotin e gjithësisë drejt për drejti. Ka thonë në gjenet, Muhamedi a.s. Innekum se të rau në rabbekum, kema të rau në lkamër lejletul bedri. Tha, do të shikoni Zotin e gjithësisë në gjenet, si që shikoni hënën e plot kur s'ka re, që është e plot e bukur qartë. S'ke nevoj, as të shtyrash as i gjë, je në pozicionin që je dhe mundesh ta kundrësh bukurinë e hënës plot, kur ajo merr formën e plot. Tha kështu, kaq qet, kaq mirë, kaq pastër, kaq bukur do e shikoni Sunduesin suprem të këtij universi në xhenet. Këtu ne nuk e dëgjojmë dot, edhe nuk e shikojmë. Tani ishte njëri një gjigant i madh i profecisë hyjnore. Musa ibn Imran, që e Musa a.s. i jashtë zakonqëm në ndërtimin dhe në kryimin që i kështë e bo Allahu mëndushëm dhe natyrë shumë e veçantë. I madhi Zotë ati i foli. Kurani ka thënë, o kellem Allahu Musa të klima. I foli në gjuhë të drejtë për drejtë Zotë i gjithësisë Musas. Qukur i foli në filim që ishtë në moshë 20 veçarë që mori profecinë. E thiri për t'i dhënë Teuratin, thot Kurani sura Araf, o lemma gja e Musa, limi katina, kur neve, unë thot e thira Musa në takim. Erdi Musa, thot, tekstualisht Kurani, erdi Musa në takimin që unë i patalon. I kështë caktu i madhi Zot, fuqiplot, vëndin ku Musa duhet vinte për të morë Teuratin, o lemma gja e Musa, limi katina, o kelleme hu rabbu. Erdhi aty ku ja kështë të caktu i madhi Zot fuqiplot edhe i folja i më të folmen e ti. E dëgjoj Musa e si që kështë dëgju dhe erë tjera. Si që ishte aty, e përshkrum Kurani famlart, Sunduesi Supremi i flet dhe e paralajmëron që do t'i japë të uratin, librin e shenjt. Dhe ja sjaron i madhi Zot vetë, jo në përmjet Gjebrailit si profetet e tjerë. Zagonish kush ka qenë lidhja vëlla dhe motër e nderuar, ka qenë Zoti i gjithësisë, dërgon kryeengjëllin e madh të fuqishëm dhe besnik Xhebrail Aminin, ke profeti i tij për t'i shpalos shpalljen e madhe hyjnore. Kështu ka ndodhur me gjithë profetët, përveç Musa alayhis salam.
Musa alayhis salam gjithmonë ka pas lidhje me Xhebrail Eminin. Por në raste të veçanta vetë ka nderuar i Madhi Zot duke i folur me të folurën e tij. I foli dhe i tha të uratin po ta zbres Musa si dritë, udhërrëfim dhe këshill për Ben Israilin. Pra libri i shenjtë çfarë është vëlla? Dritë, këshill dhe udhëzim për jetën e çdo muslimani dhe muslimane. Dhe atyre për besimtarët që ishin kohën e Musas. Fa subhanallahu al-azim për nga madhështia. Fa subhanallahu al-azim për nga nderi. Subhanallahu do thot i lartësuar dhe i patmerrt është Zoti i gjithësisë. Musës kur i foli i Madhi Zoti qofshin fal, ti imagjinoje vet se çfarë mund ndodhi kur të kesh shansin dhe fatin e madh dëgjosh duke të fol vet Sunduesi suprem i këtij universi. Dhe Musa alayhis salam nuk mund të përshkruhet për nga kënaqësia. Nuk mund të përshkruhet për nga fuqia dhe nuk mund të përshkruhet për nga forca dhe nuk mund të përshkruhet për nga nderi dhe nuk mund të përshkruhet për nga madhështia që ndjeu. Në çast. Ole ma gja a Musa li miqatina wa kallamahu rabbu dhe i foli thot Zoti të fol me drejt për drejt, fluturoi dhe u dashuru më shumë se sa përpara me Sunduesin e Madh Suprem. Po njeriu çka ka i gjë? Në ndonë zgjidhve, shumica njerëzve nuk i jep Zoti, mësoj e këtë sekret. Shumicës njerëz, edhe muslimanëve, nuk i jep Zoti se bojnë të këshi. Kurani që thotë, kella i në insane le jetua. Tha njeri ju i kalon kufit në krime, në zulum, në padrejtësi, kur e shef vetën që ka arrit lartë. Kur e shef vetën që i ka gjithë andorë. Në vend me u bo i mirë, në vend se me u bo fisnik, në vend se me u bo bujar, në vend se me dhonë mirësi për njerëzimin, ai aty i kalon kufit i bot dom njerëzis. Ai aty kthehet në diktator. Ai aty kthehet në njeri zullumqar. Prandaj i pjesi runi i Madhi Zot duke mos i dhënë se janë rrezikun e kësaj. Musa alayhis salam tani është në prizmin pozitiv, kur i foli i Madhi Zot dhe fluturoi për nga dashuria ke Sunduesi i Madhi Gjithësisë, mbasi Zoti mbaroi të folurën e tij, tha Rabbi arini anzur ilejk. Tha i Madhi Zot, falenderoj shumë që më nderove me fjalën tënde, tani tha du me të pa. Pra, avantazhin e parë që se ka njerëzimi që ti më fole, unë të falenderoj pa mas, po mjip dhe i nderë tjetër. Nderin tjetër të lutem i Madhi Zot se s'po jetoj dot. Nderi tjetër është të shikoj ty me pamje drejt për drejt. Musa alayhis salam e kishte këtë pyetje të pa kompromis. Kishte përbërë sakrifikote çdo gjë për ta pa Madhin Zot dhe jeta e tij nuk merrte kuptim vetëm me pa Zotin. Zoti i përgjigjet, në sura Araf, po i njëjtë ajet. Tha, lën të rani. Tha, o i Madhi, o Musa, nuk më shikon dot. Tha, i Madhi, Zot, pash madhështin të ndë, mos ma hish këtë mirësi që ta kërkoj. Tha, o Musa, edhe ja shpjegoj. Tha, o Musa, nuk më shikon i gjalli, vetë se vdes. Pra, nuk e përbalon dot qenja njeriu me mpa se vdes. Musa ishte i pa kompromis. Tha i Madhi Zot të të shikoj ty dhe të vdes, është shumë me mirë për Musa sa të jetoj pa të pa. Kështu e kanë shpjegu komentusit e Kurani. Pra ishte i dëshuri, ka vdek Romeo me Julieta për njëri tjetërin, jo Musa për Allahun e Madhush. Duke se njëri u elmue, duke se kështë kap mirë elmin, ja jo vdic, pas taj kjo në gjallë prapë, duke ti, duke se pa i vajs tjetër mrapa, po si ide. Apo Leila dhe Mexhnuni është në letërsinë arabe. Leila ishte emri një femre, Mexhnuni ishte ai që ishte çmend mos e saj. Se kishte probleme se në shkretir, ju dishi këmbët nuk e ndjente. Rritet u pa lart ku është Leila. Mexhnun, quajtën njerëzit Mexhnun dhe doli jashtë konceptit njerëzor. Tani imagjino me Allahun e Madhush. Dhe Musa i tha Allahu, o Musa, së më shikon, tha i gjallë, vetë se vdes. Tha i Madhi Zot, s'ka problem. Të të shikoj dhe pas taj të vdes. Është më e këndshme dhe e lumtur për mua, se sa të jetoj, pa të partë. Mi fjalë, kam i mallë, kam i dashuri, shumë të madhe,
dhe dua që ma plotësosh këtë. Edhe pasaj inshallah gjuman që vjen, flasim pjesën tjetër të kësaj bote dhe pasaj flasim pjesën tjetër për në gjenetin. Janë dy zagonisht ulemat e islamit dhe unë jo pa qëllim e bora këtë që kur tregojnë Zoti si shikohet në xhenet, tregojnë se si nuk shikohet në këtë botë dhe japin gjithmonë shembullin e Kuranit në raport me profetin e madh Musën alayhis salam, i madhi Zot na beqatoj gjithëve amin ya rabbel alamin.